Kryetari i Partisë Demokratike Dega Roskovec, Emil Xhaxhaj dhe një grup banorësh të Roskovecit depozituan në SPAK një kallëzim penal ndaj kryetares së bashkisë Melinda Bufi, të cilën e akuzojnë për abuzime me tenderat. Kryetaria e bashkisë nuk ka bërë garë të ndershme, por ka zgjedhur si fitues gjithmonë njerëzit e vet që janë pranë bashkisë, që punojnë aty, e kupton, për kryetarin e bashkisë, që bëjnë pazare dhe blejnë vota për kryetarin e bashkisë, dhe këto janë tendera preferenciale. Një tender është diku tek 42 milion lekë të vjetra, një tjetër është rreth 200 milion lekë të vjetra dhe një tjetër është për 24 milion lekë të vjetra. Për çfarë punime është bërë fjalë? Po, rikonstruksion rrugësh, shkollash. Xhaxhaj theksoi se për shkak të abuzimeve Roskovec është në prag të falimentit, edhe pse bashkia është me taksat më të larta në vend. Ne kemi depozituar gjithë materialet e nevojshme. Tani shpresojmë që zonja Bufi, e kupton, merret si e pandehur dhe të japë llogari për taksa pagusit, për taksat, në mënyrën si ka abuzuar me taksat e qytetarëve. Duam të dimë se ku shkojnë taksat e qytetarëve. Kjo është arsyeja sepse kemi ardhur këtu. Kallëzimi është bërë për tre tendera të kryer nga bashkia Roskovec, pas dyshimeve se është pallur fituese oferta më e lartë.